Tashmë krejt po e dim rastin tragjik që ndodhi para pak ditësh e që të rënditi komplet vendin ton. Bëhet fjalë për vrasjen e Liridona Ademajt edhe arrestimin e burrit të saj si të dyshuarin kryesor Naim Murselin për organizimin e komplet kësaj vrasje. Megjithse deri më sot i kemi dëgjuar shumicën e detajeve, sot kemi më ndalë në disa deklarata që Naim ju ka thonë familjarve po edhe organeve të drejtësisë për rastin. Po bëhet fjalë për dyqanin ose shitoren që ka përmend vet Naim Murseli ku ka thonë se ka kërkuar ndihmë kur ka ndodhur rasti. Nëse e keni pa deklaratën e vëllait të Liridona Ademajt, ai ka treguar që në bisedë sipër me Naimin ai ka thënë që kur ka ndodhur rasti, ka marrë fëmijët edhe tu vrapu ka shku tek një shitore aty afër. Sot kom shku në të njëjtën shitore dhe prapa kamerës kom kuptu disa detaje të reja të ngjarjes që ndoshta e tregojnë edhe versionin real të asaj se çka ka ndodhur. Naim Murseli bashkë me Liridonën dhe dy fëmijët e tyre kanë qenë duke udhëtu për në shtëpinë e tyre në lagjën që po e shihnin në këtë pamje. Është një lagje luksoze e ndërtuar në Bërnic. Para se me shku, Naimi bashkë me familje ka lënë nga ky dyqani këtu që po e shihni në pamje, ku ndalet edhe për me blejt disa gjësende të vogla për me vazhdu pastaj rrugën. Pas 10 minutave që largohet nga dyqani, kthehet i shqetësuar bashkë me dy fëmijët e tij të bërtit e duke kërkuar ndihmë nga pronari i dyqanit. Bashkëshortja e pronarit të këtij dyqani, mbrapa kamerës më ka treguar që Naimi kur është kthyer me fëmijët e tij, është shprehur tepër i shqetësuar prej asaj që ka ndodhur, duke i thënë pronarit që i duhet ndihmë e bashkë me to me shku të gruaja ti që si pas Naimit kanë qenë viktim të një grabitje të armatosur. Pronari i dyqanit nuk ka pranu me u përfshi në këtë ngjarje duke i thonë që duhet me telefonu policin. Naimi ka kërku pronarit i dyqanit me e thirë ai policin pasi që si pas Naimit telefoni ti ju ka grabit nga grabitësi i armatosur që ju ka dalë në rrugë. Si pas deklaratave mbrapa kamerës, Naimi ka qenë te për bindës edhe e ka bo me besu edhe vetë pronarin i dyqanit për ato qka i ka rëfy se qka është ndodhë pak metra më poshtë rrugës. Naimi ka qëndru aty deri sa ka arë policia. Kujtojmë se rasti i vrasjes së Liridona Ademajt ka ndodhë në 29 nëntor rreth orës 20:25 në rrugën Dalip Alshiqi në Bërnic. Në momentin që Naimi, Liridona dhe dy fëmijët kanë qenë në vetur të shku në shtëpinë e tyre në lagjën luksoze në Bërnic, diku te kjo pjesë dyshohet se janë ndaluar nga grabitës së armatosur. Rasti po dyshohet që ka qenë një skenum komplet prej vet Naimit për me u bo me u dokë si grabitje e armatosur, ku edhe u qëllu për vdekje me një plumb në qafë gruaja e tij tashmë e ndjerë Liridona Ademaj. Sipas deklaratës së Naim Murselit, grabitësit i kanë ndaluar për me i plaçkit, ndërsa Liridona ka rezistu. Liridona ka pas xhamin e veturës të hapun pak, prej ku edhe po dyshohet që është qëllu me armë zjarri nga afërsia, ndërsa Naimi ka deklaru deri më tani tek familjarë dhe të organet e drejtësisë se i ka hap dyrë nga brapa edhe ju ka thonë fëmijëve në gjuhën suedeze për të ikur. Ai ka thonë se ka dalë nga vetura, pastaj e ka qelë derën e veturës mbrapa për me i marë fëmijet edhe ka vrapu për me kërku ndihmë. Naimi ka deklaru që pas 5 ose 6 metrave ku ka qenë duke ikur bashkë me fëmijet e ka dëgju një krism të revoles, por ka menduar që grabitësit vetëm janë duke friksu Liridonën. Deri më tani po dyshohet që rasti krejt komplet u inskenu për me u dokë si grabitje armatosur nga vet Naim Murseli, i cili po dyshohet se ka pagu të dyshuarin Granit Plava me 30.000 euro për ta vrarë gruan e tij Liridonën. Deri më tani janë arrestuar dhe ju ka caktuar masa paraburgimit për 30 ditë Naim Murselit Granit Plavës që po dyshohet se ka kryer aktin e vrasjes edhe kushtrim kokalla në ndyshimin se ka bërë marrëveshje për ta kryer veprën penale të vrasjes së rënd. Prej çka është raportuar nëpër media edhe çka kanë deklaruar familjarët deri më tani, Naim Murseli dhe Liridona Ademaj nuk kanë pasur vështirësi financiare në jetën e tyre. Ndërsa arsyeja kryesore për këtë akt makabër mbetet ende një pikë pyetje.